Mirëmbrëma dhe mirëserdhë të dashur miqë në vizionin e pasdites. E premte sot dhe do të nisim emisionin me një personazh shumë të njohur në kinematografinë, kryesisht në Hollywood. Ai është shqiptar në fakt, ka lindur në Bulqiz, por Hollywoodi e ka përqafuar dhe sot në fakt ne do ta kemi në studio për një intervistë ekskluzive, por fillimisht do ju ftoj të ndiqni sertin për të kuptuar për kë bëhet fjalë dhe rikthehemi më njëherë në studio. Fatmir Doga, regjizori dhe aktori i lindur në Buqiz, është një emër i vlerësuar në botën e kinematografisë amerikane, pasi ka realizuar disa filma si regjizor, si dhe ka interpretuar si aktor. Talenti i tij për artin spikati që në moshë të vogël dhe ia doli që të fitojë konkursin e dramaturgjisë. Më pas, emigroi në Itali dhe qëllimi i tij ishte karriera artistike. Madje ëndëronte që të shkelte në studiot e famshme ku bëheshin filmat e Hollywood. Zgjodhi të vijonte rrugëtimin e tij në Kanada për të qëndruar aty për shumë vite, ndërsa sot jeton në Los Angeles dhe ja ka dalë që të realizojë bashkëpunime me emra të njohur si Christopher McDonald, Sienna Guillory, Stacy Keach, Michael Madsen, Rachel Hunter apo shumë të tjerë. Filmi i parë ku ka interpretuar titullohet In Between dhe ka interpretuar një rol dramatik. Filmi Being American ishte ai i cili u nominua në festivalin e filmit në New York dhe padyshim që një produksion i tillë nuk mund të mbetej pa vlerësuar. Ky film fitoi dy çmime, filmi më i mirë artistik për vitin 2021 dhe aktori më i mirë. Një arritje për të festuar jo vetëm nga Fatmiri, por nga të gjithë ne. Sukseset e shqiptarëve në botë janë padyshim triumf kombëtar. Sot, i ftuar në vizionin e pasdites, Fatmir Doga do ndaj me publikun rrugëtimin e suksesit të tij në Hollywood. Fatmir Doga është me ne në studio dhe unë jap mirëseardhjen. Fatmir, përshëndetje dhe mirëserdhe. Faleminderit, faleminderit. Si të dukë inserti? Bukur. Si ndihet dikush kur sheh në pak minuta jetën e tij? Interesant, sidomos për mua se unë nuk jam marrë shumë me mediat, me të drejtën, edhe është ndërherë të paktë e marr natyrë me punë sesa me tregu se çfarë bëjon, po është ndjesi e veçantë. E veçantë është në fakt, sidomos kur të rikthehen në pas në kohë dhe ne këtë do bëjmë sot, sepse është shumë e bukur, patjetër gjithë krenohemi kur një shqiptar arrin majat, ashtu sikur se ke arritur dhe ti, ke prekur Hollywoodin, ke prekur shumë ke pasur shumë bashkëpunime dhe me aktor shumë të njohur të Amerikës dhe jo vetëm. Sot dua të të pyes fillimisht çfarë për çfarë arsye ka ardhur në Shqipëri? Çfarë e mirë të sjell në vendlindje dhe sa do qëndrosh dhe më trego pak nëse ke ndonjë projekt fillimisht. Po, e vërtet, faktikisht kësaj radhe kam marrë Shqipëri për punë. Domethënë kam një projekt. Fillojmë filmimet diku me një nëndor. Do mundohemi të fillojmë pak më përpara. Është herë e parë që unë punoj në Shqipëri, ose kam ikur para 30 vjetësh. Edhe është diçka e re për mua. Diçka e re. Si të duket? Është bukur. Mua më pëlqen shumë Tirana. Shqipëria jam përgjithësi, po Tiranën kam parë për momentin, pak vende të tjera. Është ndryshe. Është ndryshe. Më kujton kur kam shkuar në Los Angeles për herë të parë, faktikisht që me të gjithë njerëzit që punon janë për herë të parë, domethënë. Patjetër që është ndryshe Shqipëria që ke lënë dhe që ke gjetur tashmë, se kanë kaluar 30 vite nga momenti që ti je larguar nga Shqipëria. Shumë. Nuk me para 30 vite është absolutisht. Si ka qenë fëmijëria jote, Fatmir? Duam të njohim pak ka shumë dhe backgroundin tënd, regjia, aktrimi, arti, nga një qytet i vogël, më pas me ëndra shumë të mëdha. Si lind gjithçka tek ti? Mendoj që janë shumë faktorë që krijojnë një artist ose një shkrimtar o një politikan. Besoj që në jetën time kanë ndikuar shumë faktorë. Shumë njerëz kanë kontribuar. Kam filluar që i vogël, kam qenë 6-7 vjeç besoj kur kam filluar për herë të parë, edhe pastaj jam rritur gati të thuash në fillim si këngëtar, pastaj në teatrin e Bulqizës. Edhe pastaj erdha në Akademi të Arteve, bëra akademinë, edhe hika pastaj erdhi demokracia.
Dhe nuk pate një arsye për të qëndruar, le ta themi. Mbase, nuk e di. Si e mendoj Amerikën dhe çfarë gjetën Amerikë? Unë kam shkuar dhe në vendet tjera, kam qenë Itali, kam qenë Kanada. Amerika është, dhe më thonë Hollywoodi, se Amerika ka shumë, është atje në kuponaj unë, është ndryshe nga Italia, nga Kanadaja, nga Shqipëria, në industrinë e filmit. Atje është biznes. Dhe më thonë, dikush investon para, ti bën një film, edhe du t'a bëjsh mirë që a i t'mori para të mbrapë, që të shqitë. Normalisht. Për ndryshe, s'ka film tjetër ma, njëherë të besojnë edhe ike. Unë e dua shumë, me thënë drejtën. Los Angeles është për mua qyteti më i bukur në botë. Pa ka qenë një teren që të mikpriti me njëherë, sepse nuk është e lehtë që ti të futesh në ato labirinte kinematografike. Jo, është absolut, imagjino të është konkurenca aty është në kujtë. Me miliona njerës që janë aty, të gjithë punojnë në film industri. Si e rritë të... Mendoj që janë shumë faktor. Në anglisht duhet fat që hëtë kur pregaditja takohet me oportunitetin. So, mendoj që kjo ka ndodhë dhe me mua, që insistimi, vullneti, koreksia, disiplina, seriositeti. Gjitha këto të kanë hapur rrugën, besa. Për gjitha. Pa, Amerika është ajo që thonë, mjafton të jesh i aftë, të punosh, edhe pa varsish farë komësi e ke, mund të ecësh, është vërtet? Kjo, absolutit. Apo ndikon komësia? Jo, fare. Ke pasur, nuk ke pasur probleme, besoj, me... Zero, absolutit. Sistemi racizmin, apo... Jo. Kam vajtë shumë vënde që kërë marrën vërë që jam shqiptarë, që të mos njërë që jam në origin hebre, më favorizojnë, dhe më thënë, edhe pak më shumë se sa... Po, pa tjetër, është edhe kjo lidhja që ka në dy shtetet. Me gjithë, Fatmir, duat të ndaleshim tek një lajmë, që më fakt ka qarkulluar kudo ditëve të fundit, sepse ka qenë një krenësi për të gjithë ata që i kanë ledzuar. Ti ke marrë dy çmime në New York, në festivali filmit në New York, me filmin Being American. Film me i mirë artistik dhe aktori me i mirë për vitin 2021. Po. Tre çmime, të sajnë? Aktori, po, shiko, unë, si shtash në fillim, punë pak ndryshe nga kinaset e tjerë. Unë bëj filma, filmat shiten, filloj marë tjetërin, dhe më thënë, është... Biznes. Nuk i kam dërgu shumë filmat e mi, gati-gati, nuk i kam dërgu fare në për festivalet. Edhe aktorët edhe partnerët e mi, gjithmonë, unë gjele qefi që thotë, duham edhe vlerësim artistike, jo vetëm paguha. Absolutisht. Vedëm kërë kam bërë atë të parin farë që kam qëmë në Venecia dhe edhe atje kam morë një qëmim, e dërgova atje dhe ato e këshin zjedhër filmi mëj mirë vidit 2021, aktori kresor Christopher McDonald kam morë aktori mëj mirë vidit. Edhe filluan edhe kolektëmi, më thënë shikos nga i dërgon filmat... A, pikërë se duhet të dërgosh film në një festival që të marrës dhe vlerësimin për katës. Edhe në fakt, ke bërë shumë mirë se duhet edhe vlerësimi artistik, jo vetëm ana financiare që përfajson një film. Që të lidhë këte me pytjen të uajtë parë, filmi që të bëjnë Shqipëri, faktikisht është film artistik. Dhe më thënë, thash, oke, letë të shkojtë bëjnë një film Shqipëri, nuk ose e kisha në mëndë në Shqipërin në fillim, që ta dërgojnë në për festivale. Dhe më thënë, kjo është kretë ndryshe nga kretë punët që kanë bërë më për para. Është era parë që provonë pra një produksion për festivale. Absolut. Enkas për këtë gjë. Mirë, në kasi në fakt të produksionit, shojmë edhe një bjemrin që përsëritet, po me njërës të tjerë, Klevis dhe Kristal. Kush janë këta? Ata janë dy fëmijët e mi. Janë fëmijët e që të vegjel i kam aktivizu në film, dhe janë... Duan të meren me aktrimin? Po, po, shumë, të dy meren. Kanë dëshire? Po, po. Po, si realizohet një film në Amerikë në Fatmir? Ti e tregove pak procedurën e, lësemi, pregatitjes, aplikimet, bugjetet e kështu me rallë. Por, me ajsa po shë në Shqipëri, nëse me bën një krahasim me filmimet në Shqipëri e me filmimet që bën Hollywood, cili është ndryshimi? Shukat, ndryshimi është shumë i madhe dhe falimderi për pytjen, se mendoj që një pytje atyre mund të ju interesoj film njërzve në Shqipëri që meren me këtë punë. Edhe pse është ndryshe, unë shikoj këto ditë në Tiranë që egziston mundësia që edhe në Shqipëri të aplikohet kjo loj sistemi, ose sistemi Amerikan, për themi më mirë, se në Amerikë nuk ka shtetë që të të financojë, e këpëton? Është shumë e letë, është shumë e vështirë, po është shumë e letë në momentin që ti kryon, dhe më thënë, tre komponentë. E para që filmit shqitet, dhe më thënë, do të tregu.
Shqipëria është treg i vogël, 2-3 milion njerëz, ja po themë 10 milion shqiptarë, gjithandej shumë i vogël. Po. Po edhe kajsasht. Në fillim do gjesh buxhetin, që të gjesh buxhetin duhet të kesh star. Që të tërheqin njerëzit. E kupton, tash në Shqipëri mbas është ndryshuar pak kjo puna stars. Në momentin që ti ke stars, ke treg. So ke tregun, ke stars edhe ke lekët. Ai që investon do ta garantosh që do të marrë lekë mbrapsht. E vërtet. Kështu që ndryshon te ky aspekt. Kjo është problem se në Evropë, në Shqipëri, në Evropë edhe në Kanada, shteti jep lekë edhe nuk ke përgjegjësi. Për shembull, e bëre filmin ti, po pse filmi jot nuk shitet? Edhe vjen e merr lekë prapë. So prap do humbas lek. E kuptoj. Edhe nëse ka një koncept tjetër në. E shkoj se këtu investohet më tepër për të edukuar publikun. Ndryshe. Jemi në një fazë të mirë, shoh që filma po realizohen në Shqipëri dhe të paktën ka prodhimtari. Kështu që sa të mbrim në ato nivele që disa po the do e çiko. Ndërkohë, si janë prapa skenat të një filmi? Flasim për filmin e fundit për shembull, që bëre Being American. Po. Si janë, si kanë qenë? Që është janë e mrekullueshme. Domethënë, me të vërtetë është gjëna që nuk i tregojmë, sepse shumë regjisorë të ri, për shembull, mund të ketë pak emocione ose mund të kenë pak frikë, për shembull, që të punosh me një star, Christopher McDonald është big star, është një gozhë emër. Qoftë Sienna Guillory, qoftë Robert Miano, e gjitha ato të tjerë, Michael Madsen, Reservoir Dogs. Por mendon që, okay, ai është një aktor i madh, tani ti mund të jesh një regjisor i ri edhe mund të kesh emocione, po ata faktikisht janë shumë të mirë. Janë shumë të mirë dhe modest, edhe pse funksionojnë me agent, ëh, me booking. Ato i bën gjitha, i bën në fillim kur bën biznesin, në pjesën e biznesit të kontratës, pastaj ata kur vin janë si një instrument që ti do ta luash. Ti bën edhe skenarin Fatmir, bën të gjitha apo ja beson dikujt tjetër? Nuk e konsideroj veten skenarist, po e kam bërë skenarin. Edhe ky që do filmoj tani në Shqipëri është një skenari imi. Por kam bërë edhe punë të tjerëve. Domethënë, nuk është e thënë. Nuk është e thënë. Po e shoh vetëm patjetër si regjisor, po ke provuar edhe aktrimin. O, aktrimi është dashuria ime e parë, domethënë e fillimit, edhe e dua aktrimin shumë. Por atje që ta aktrosh, për shembull, gjuha të limitizon, se duhet të flasësh anglishtën perfekt. Mund të kesh role që i përshtaten më shumë komësisë tënde, se ka shapur pak moda me filma që marrin komësi të tjerë që bëjnë. Është vërtet, po prap limitizohesh. Nuk e ke atë, kurse regjisori, për shembull, është shumë interesant puna e regjisorit, se ti imiton pak punën e Zotit, krijon çdo gjë, bën çdo gjë, e kupton, ti jep më shumë hapësirë. A është Hollywoodi ashtu si kurse e shojmë ne nga ekrani, pra luksi madh, ndryqimi madh, çdo gjë që sa shkel aty realizohet, si është? Shua, është i bukur. Është i bukur. Thonë, aq më tepër po më pyet mua që unë e adhuroj Los Angeles në përgjithësi, e kupton? Është luks, është ndryqim, janë gjitha, tash i varet se ku je, varet se ku shije, kupton? Po që është kollaj, jo, në mënyrë absolute. Që është e lehtë, po, do të s'ka kuptim kjo shpjegim që po bëjmë, po faktikisht po të prekësh disa butona, po të krijosh, domethënë, të kuptosh se si funksionon Hollywoodi, edhe ti aplikosh atë, sinqerisht e kam që është e lehtë për këtë. Absolutisht. Gjithmonë puna i nxjerr njerëzit. Gjithë puna, se ti s'mund të jesh aktor, por ti nuk ke një demoril. Nuk është nevojë që ti të kesh lujt në film që do të njohin që ti je bërë star, po tash është YouTube, për shembull, janë në social media. Pse nuk e filmon për shembull veten, bësh një rol nga një film kushdo që unë si regjisor edhe pse s'ke lujtë më përpara, them, wow, e dua këtë. Do më thënë, si arin të spikasësh për shumë një talent, vetëm edhe nga një video në YouTube, të ka qëlluar që thjesht ta shohësh edhe në basa i nuk ka lidhje me aktrimin, po thjesht ka një talent... Bravo, është shumë interesante biseda kjo pjesë me shumë me gjallëron. Është, unë gjysmat e aktorëve në gjithë filmat e mi kam amatorë, nuk janë aktorë profesionistë. Është shumë vështirë të punosh, jo shumë, me heqin fjallën shumë, por është pak vështirë dhe më thënë se do punosh më shumë, se do imësosh mjeshtri aktori, por ata janë si kalamaj. Janë shumë naivë, janë shumë të sinqertë në atë që bëjnë. Edhe mund gjesh karaktere, për shumë që s'ke shansë të gjesh aktorë profesionistë. Po, pak e vështirë nga në teknike sa ti mësosh, po talenti që kanë ata pastaj e zhvillojnë, si është, apo mjaftojnë me një rol dhe kashë? Asa, u takon aty, për shumë, në rastin tim, unë e marë, për shumë, dhe e bëj që në filmin tim tjetë ashtu si që duha unë, pasaj në që sa i donë, pasaj tjetër gjë se që a bëjnë ata mbrapa, këpëton, por
Kushdo mund të jetë aktor, mjafton të kesh dëshirën, të kesh talentin, edhe të dish pasaj se si ta reklamosh vetveten. Në fakt, në Hollywood është shumë e njohur kjo fenomen, është shumë i njohur që thjesht kanë shkuar, kanë bërë një casting edhe thjesht e kanë marrë në rol. Nëse unë të pyes për shembull tani, cili është ai aktor ose aktori që ti do doje të punoje edhe ende se ka arritur qëllimin tënd në Amerikë? Në Amerikë, me thënë drejtën, tash se po i nxjerr gjithë. Nuk e kisha dhe se du të vjetin në herë tjetër, mos jetë herë e fundit. Por unë kam një film, kam disa projekte, janë dy projekte që i kam me Lionsgate, që është një ndër kompanit më të mëdha distributore në Amerikë, edhe kam, aty kam me dy aktorë të mëdhej, i kemi firmose, për nga Covid i kemi lënë. Kam një projekt tjetër pasaj, që kam edhe Al Pacino, që kam shumë mikë, po është... është një shqiptar që është mik shumë i ngushtë i imi që punon për të, edhe kam projekt për, do më thënë kam disa projekte. Pra ti do bashkëpunosh me Al Pacino? Po, po, po. Shumë shpejt. Edhe me emrat tjerë, edhe me emrat tjerë. Që nuk punaj zbulon. Po, se kam atë vjetë herë tjetër. Po, ne do të marim në Skype nëse nuk je këtu, që të nga tregosh edhe filmin e radhës. Pa tjetër, pa tjetër. Po, në base edhe filmi tjetër që të bëjë, se kam edhe i tjetër film Shqipëri, që mund të bëjë vitin që vjenë, në base Al Pacino është edhe. Okej, atërë dhe nështë edhe Al Pacino. Po të themi gjitha dhe, po, shikoj, ndodhen dhe qudira, se ti mund të kesh kontrasti që kisha. Unë do filmoja në mars vitin që shkoj, edhe i kalum gjitha kontratat për në tetor, edhe asë njëra së ndodhi. Edhe është kështë ndodhen, jo vetëm nga Covid, mund ndodhi edhe që ti firmosen, edhe a i së... Nuk paraqitet. Nuk paraqitet, mund të sëmuret, mund të... Pa tjetër, të papritur. Fatmir, jenë djerë i vlerësuar në Amerikë, më sa kuptoj. Pra energjia që unë perceptoj është ti je krenar për arritjet e tua dhe që Amerika të ka dhënë atë që ke dashur, apo ga bërë? Atë them të shka se kjo shumë e bukur dhe ndërhyjë. Për shumë se kam dëgjuar kua herë që thonë që filani pushtoj Hollywoodin, rrugët e Hollywoodin. Mirë, tituj të portaleve e bënë këtë që. Po, Hollywoodin është shumë i madhë. është shumë i vogën që ti të bësh di shka të keqë dhe ta morin vesh gjithë dhe mos punash kur ma. Po, që të pushtosh Hollywoodin ose që, për shumë, do të morish Oscar. Unë nuk kam marrë Oscar, nuk kam marrë në Golden Globe, në ishtë qmim tjetër që Hollywoodit më nderoj mua, por njerëzit që më njohi mua, njerëzit që më punoj me ta, ata më ndoj që më respektojnë edhe më duan. E kuptoj. Edhe se jam shumë i mirë në punë, nuk jam i egrë, si që janë shumë regjizorë, ose si shdo gjoj, që janë, dhe më thënë, unë i dua aktorët, si kur tjenë bebe. Absolutisht, në fakt, Shqipëria dhe Kosova, besoj me ajsa ke digjuar, kanë filluar të vinë pak nga pak me prodhimtarinë e tyre drejt të Oscars dhe Golden Globe, shpërsem që të shojmë dhe ty. Pyetja e fundit është, projekti i jetës tënde, cili është? Shqipë, projekti i jetës time, me thënë drejtën, është ai filmi që thash që mund të bëj vitin tjetër në Shqipëri, nuk është vetëm Shqipëri. Ky që do gjirosh të këto ko? Jo, ky që bëjt anë një është film artistik, është film me budget të vogël, është më të e për të adërguar në profesionale, është shumë i bugrë, është shumë emocional, ata që e kanë lexuar skenarin e pëlqen shumë. E film dashurie, dytërinë, shqiptarë, ndryshe nga ato filma që e mësuar të shojmë që vinë nga Shqipëria, edhe pse unë s'kam parë dhe shumë, kurse tjetëri pasaj është gjigantë. E gjigantë, pra përsëri në Shqipëri? Përsëri, edhe në Shqipëri, edhe në Shqipëri. Edhe në Shqipëri. Êshtë këtu, është në Balkan. Në Balkan, kështë pritet, kjo është projekti jetës tënde? Aji është projekti, edhe mendoj që është më të vërtet një mega projekt. Dhe ne shpërshem shumë që dashëm vjodhë në festivale për dhe në Oscars. Falemderit. Fatmir, të falemderit shumë për këte intervist. Munduam të njojmë sa më shumë, të jetë mundur, sepse vërtet një artist që nga ka bërë krenar, pa të dhe ti bën krenar vetën tënde me punën tënde. Falemderit. Dhe shpërshem shumë të shojmë filmin në Shqipëri, për dhe atë me Al Pacino, duam të ashojmë. Falemderit. Do vi prapë, të premtoj që... E premton. Oke, të falemderit shumë, Fatmir, se kënesi. Falemderit. Mirë, ne shkëputemi në pak më të publicitet që jemi pas pak.